Pse duhen 3 njerëz makineri elektorale për të luftuar ju në qarkun e Tiranës? Sepse pyetja juaj është retorike dhe kjo s'ka të bëjë fare me situatën te kampi opozitar. Kjo ka të bëjë me situatën brenda majorancës. Duhen 3 për të dhënë një mesazh të gjithëve që ky zotëria që ishte ka kryer punë. Dhe në rast se më bie janë ta dy tjerë që e zëvendësojnë. Por unë nuk dua të futem. Unë nuk dua të futem në interpretimin e aty zoti Kolliçi. Po se ka para, menaxhon interesa, ka dhënë 2 milionë ndërtimi. Është mund të flasë për incineratorin, se patjetër është pronar faktik i Ron Veliem, incineratori i Tiranës. Po është aty si menaxher, i ka lënë çelësat e Dirama të ry biznesin vet. Patjetër koka e kësaj gjëje është Dirama. Pronare quheni, po thonë që incinerator nuk ka. Jo, incinerator nuk ka, po është pronar i vjedhjes së 132 milionë euro. Pra, do të thonë sigurisht që është rrezik i madh, ai duhet ta shtrydhë, e ka limon shtrydhur, duhet i marrë dhe parat në fushat. Dhe mundësisht në planet e ti duhet ta flakim brapa. Po unë nuk i hyj kësaj analize, se kjo është analize PS, se kanë bërë vet ata. Ai e ka thënë vet në mbledhje kryesie që ti s'ke punë fare me strukturat. Ik vazhdo pastro Tiranës se është bush me tjera. Do ja shihen tuaj nga kjo garë që ju pret me këta 3 njerëz përballë. Me zor po e pres garën. Me zor e pres dhe do ju lutesha dhe ju të mftonit me të 3 përballë në studio nëse mundeni. Jam i hapur në çdo moment via ke ju dhe në çdo studio tjetër televizive për të folur për programin tonë. Do të thotë se jeni pa kompleksuar për bërë përballje me rivalet tuaj të Partisë Socialiste. Me të 3 bashk, pa asnjë lloj problemi. Vin flasim. Bëjeni ftesën publike. Me qenë se përballjet televizive nuk i kanë më shumë. Zonja Alishani, po e bëj ke ju. Te studio juaj, jam i hapur që nesër të vinë në studion tuaj, në çdo studio, për të folur me të 3 bashk, për diskutuar për alternativën e tyre për Tiranën. Do debatonit me Zonin Belia, Zonin Spiropali dhe Zonin Manasirliu. Dhe Zonin Manasirliu, po, dhe për të folur se çfarë kanë bërë deri tani ata në dikasteri që i kanë drejtuar, kush ka vënë rekordin e vjedhjes, sigurisht që ndronë rioni shumë më lart se këta tjerët, po patjetër na serojnë qytetarët si ka mundësi që